përshëndetje si jeni? Përshëndetje si jeni? Mirë, faleminderit, ju lutem ruani distancën. Pse çfarë ka ndodhur? Jam agent i CIA dhe ka ndodhur një problem në të lagje dhe një nga kriminalet është parë duke lëvizur në zonën tuaj. Dhe për koreksi, të duhet marrë disa nga produktet tuaja për t'i çuar për ekzaminim në laboratorin tonë. Për shenja gishti, po. Janë prova materiale që duhet i marrin në SSB, edhe më kupton? Po, duhet t'i paguani këto që... Jo, janë të gjitha provë materiale, mund të bëni një ankim në shtet dhe besoj do i kthehen pas 2 ose 3 javësh. Po. Djali, nuk mund të fija produktet kështu, një kartë identiteti apo të zonë të pasën. Të lutem nga agenti i CIA-s, më drejtoni me ju si fillim, dhe e dyta nuk mund të jap asnjë lloj kartë identiteti. Po të flas me Te ka kaluar ai duti, më kupton? Se mund të ketë prekur edhe produkte të tilla. Edhe janë shumë të rrezikshme. Ju lutem unë po iki dhe mos i hapni derën as kujt pa u siguruar që është. Çka produkte po nuk i merrni. Ose, unë do marr dhe ty bashkë me këto. Ja, shumë bëhet tregtia. 6.000 lek, 4.000 lek. Hajde djema goca.